Zonja Veliger, nga doli Atali në këtë skenë të politikës dhe pse Macron besoi pikërisht tek ai? Atal nuk doli tani. Atal është pjesë e Partisë Socialiste prej 17 vjeç, që nuk bën shumë vjet faktikisht, ka vetëm 34 vjeç. Është një figurë e re, shumë e freskët, shumë energjike. Çështja është se Macron kishte dhe vetë ai u shpreh në një media franceze këtë javë që donte të krijonte dy lloj efektesh për zgjedhjen e kryeministit të ri. Donte efektin wow, që e arriti qëllimin, sepse të gjithë u çuditën për kësaj zgjedhje, dhe donte të kishte një person shumë të besuar të tij. Dhe Atal njihet si një nga personat më të besuar të qeverisë Macron, një si nga më të përkëdhelurit, madje i flasin shushu në frëngjisht do të thotë i përkëdheluri i Macron, dhe për disa ishte çudi, por për disa të tjerë ishte e pritshme. Kur flasim për efektin wow, kemi të bëjmë me faktin që ai është një homoseksual i deklaruar, a pritet kjo t'i bashkojë më shumë francezët të cilët duket që nuk janë homofob? Asa këtë nuk janë homofob, ma di po qeshja, sepse unë që ishte gay, e mora vesh nga media shqiptare, sepse ishe media shqiptare në Neve nuk na shpëtojnë lajme të tila, aq më tepër detajet më thënëse. Urime, duke ndjekur shumë media shqiptare në rrjetet sociale, gjithandej po shifja, kryeministri i francez, 34 vjeç dhe gay. Në asnjë media franceze nuk doli si lajm që ishte gay, u përmend për faktin më shumë, edhe është faktikisht më e rëndësishme, është se ka qenë në çift me një person tjetër që është pjesë e qeverisë Atal tashmë. Janë dy vjetë ndarë, po që është pjesë e qeverisë Atal si ministri ri i marrëdhënieve me jashtë, që është ministri shumë e rëndësishme. Por Franca ka një mentalitet shumë ndryshe nga Shqipëria, edhe ka pozitivet edhe negativet e saj. Është pozitiva fakti që njerëzit po vlerësohen jo për ngjyrën e lëkurës, jo për peshën, jo për bukurinë apo për rrobat e shtrenjta që veshin, aq më tepër për gjinin. Njihen për atë që japin, ofrojnë. Ai nuk është këtu për të dhënë një shembull, është këtu për të dhënë një shembull dhe një mision, ka një mision shumë të rëndësishëm. Dhe kjo është prioriteti i tyre. Dhe francezët, po besoni, janë shumë të pak në numër ata që i kanë dhënë rëndësi faktit që është gay.